mirëmën gjes. Si është ajo? O këndes. O mebes. Gjes, mebes. Mebes, pa tjetër. Mirëmën gjes që gjithve. Mirë se erdhët sot në program. Shpresoj të keni nisur mbarë këtë ditë dhe e tillë të shkoj deri në fund. Ne do jemi bashkë nga ky moment deri në orën 11:45 minuta me plot shije. Receta pa fund nuk diskutohet. Këshilla të nevojshme të cilat do ju pëlqejnë shumë, ju premtoj për këto. Mirëmëngjes zonjat e mia të bukura. Mirëmëngjes zotria ynë dashur. Ju lkat kanë shumë kjo ngjyra. Ta mora nga goja? Apo jo, shumë mirë. Faleminderit shumë, faleminderit. Mirë bëre sepse është bërë shumë e bukur, jeni bërë të dyja shumë të bukura. Faleminderit. Ja lindash gjithmonë me radhë. Janë këto elogjet e mia, po nuk janë elogje në fakt, me të drejtën. Janë të vërteta. Mua kur pëlqen diçka e them, edhe mund ta jem e përsëritshme, por nuk ka rëndësi kur pëlqen, pse të mos e them. Ja edhe ky kuqi yt për shembull, shumë i bukur. Klas, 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 klas. Është merit e goca. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Se tje për mund për toj. Ashtu? U i bishu shkurt, pa toja shumë të kujdeshme. Ja, shumë të kujdeshme. Dhe njërën e urojme dhe për ditlinëve që kishtë ditlinë. Ajve, okej, super. Edhe 100. Tani, si që thamë, këthejmë vëmëndin të programi, sot ne do të vjojmë të jemi bashkë, dalim i pak të ditët ndërkomtare, ti quajmë si të duen, janë ditë të cilat janë shumë specifike, shumë veçanta, prandaj dhe i zgjedhim, se kanë të bëjnë edhe me ndonjë gjë të cilat ne mund të qeshim, po kanë të bëjnë edhe me ushqimet. Sot s'kemi ushqime, por është dita kombëtare, duaj i flokët e tua të kuqe. Pra, ti flokët e kuqe. Një pa miona tjetër. Një qik ditë. Ti qik, i ke qik të kuqe. I ke pak të kuqe. O jo të kuqe dhe kuqe si bërë. Ka 10% ndoshtë. 10% të kuqe. Por që duje pyta e në fundë, po që dhe nga kjo boja flokë, vi thashtë ati parukjeri që mi bëjmë bojëm. Po ke qikë shuë, me disa të në kishë edhe i qikë të kuqë. Gjo, parukjeri nuk e din kur se qatë prezijenë të brënda, dhe po të i thua është ma bëjtë të njëjtë njërë herës tjetër nuk e bëjnë. Ok. Po këtë rrë dhe kështë e qikë të kuqë, pas kam i qikë festu. Po, fare. Me gjitha të gjitha gocat me flokë të kuqë. Ka qënë një periud në jetën time që ishte shumë shkurtër, që kënë kuqë, me thënë. Po, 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 ajti. Namin bëra, nuk foli ime më për nuk di se sa ku, por pas taj u ktheva në identitet. Se s'të foli për të kuqë? Nuk më foli. Sa kotë? Më foli, sepse, shiko, një java po më te për po njëherë, ime më ka qënë parukjere, edhe unë i shkova me një kokë të ruar këtej, se s'ka qënë akoma moda, pra unë isha e ruar këtej të shkurtra këtej. E di, jemi duke folur për kone këngës Amin. Po, këngës Amin, flokët e gjata këtej, portokalli e kuqe nuk ta shpjegoj, do të që duke isha 7 orë larkë, dhe kur më pa, tha, o zotë, kjo një, dhe kur kam takuar njërën nga shoqet e kam takuar në shoqëri, pikërisht më pasur të përbalje dhe flokëve të kuqë, por flokët e mi të kuqë zjatën vetëm majhë sa bëmë të agjirime e gjëra dhe i hoqa. Kam tentuar dhe njërë tjetër t'i bëjt të kuqë, po është ka që të mërshme për t'i mbajtur, sepse shpëlajt shumë shpejt, duhet të bërë një herë në 2 javë, kështu që urime ju që i keni... Pra, ndaj ka një ditë komptare, pra. Urime. Amin, amin, amin. Ashtu dhe. Ashtu dhe. Veç kësa e sot është dita e barutit. Mos e meni negativisht barutin, se kur themi për barutin, në kujtojnë armët. Jo, baruti, baruti, baruti si element. Në fakt, baruti përdoret edhe për fëshik zjarët, përdoret edhe për elementet... Po, ato që të hedhin edhe të trombin. Fëshik zjarët i duam në. Jo, jo, aman. Jo shashkat, fëshik zjarët. Ato që janë në qiel, po. E pra, ato janë fëshik zjarët. Ato janë shumë të hedhin këshu këto shashkat. Jo shashkat. Po kemi shkrepset. Edhe shkrepset, shiko, baruti është një shpike shumë rëndësishme e botës. Jo, dakord, po pasaj ka evoluar në disa drejtime. Okej, në regullë. Po, mjëma se bëjmë edhe me çakmak, edhe po s'patëm shkrepset. Po, pra, unë çakmak përdojmë përdojmë shkrepset. Atër s'ka patur çakmak, ka patur çakmak gotel pas barutit. Baruti është shumë rëndësishme, pasaj si është aja. Dakord, po dakord. Po thjesht ne si është ajo shpreha, ju ndes baruti. Po pra qikë shumë baruti këtuke ne, kështu që e bu. Ne si popu. E bu. Ani që po e mendoj. Endaj, po feme dhe unë. Ndërkohë, sot është edhe dita kombëtare e futbolit amerikan. Kjo ose kam kuptuar kur. Me thëmë të drejtën, unë e di që... Si u ka, po e vrapohet, co po u... Po, e vetë një gjë është që më përqej shumë ato performansat, këshu ato robat i kanë shumë të deshme, ato shpatulat me ato muskujt, shumë kinga janë, por qizë mund kam pyetur se si funksionon, kjo një dhe bejsbole. O? Po jam interesuar, ka shumë, kam pyetur dhe prapë në fund nuk... Kanë ca regullat të veçanta, se për shumë... Quhet futbol, po s'ka lidhje me futbolin europian, që ata e quajnë
saucer, soccer, soccer. Se çka një term kështu amerikanët, ndërkohë futbolli amerikan përveç se është një event shumë i rëndësishëm, është siç është futbolli ynë këtu. Ato. E kanë shumë të rëndësishëm, është çiki pa kuptueshëm për ne europianët. Yes. Si shumë gjëra të Amerikës, për thënë të drejtën. Po gjithsesi. Po nëse shkon në Amerikë duhet ta shohësh një ndeshje edhe pse nuk e kupton fare. Kam e shoh televizor. Apo mirë. Nga divani. Nga divani, më rehat. Gjithsesi këto janë ditët kombëtare në për botë, përgjithsisht në Amerikë, me thënë të drejtën, janë të ndalura, me që është tani ka edhe kështu, e kanë edhe zgjedhjet amerikanët. Po kur i kanë sot i kanë? Sot i kanë. I kanë sot, sot do të ketë edhe një maraton Top Kemi maraton në Top Channel. Shpresoj me një grua. Ah, Fitoria. Fitoria. Shumë mirë. Shpresojmë shumë, po pak vështirë. Letë fitoj, ku di unë, më i miri. Tani, jo gjithmonë më të miret fitojnë. Fitojnë, rale e ndolla, jo. Sepse të miret nuk para fitojnë. Unë jam për një zonë. Gjithsesi, sot Top Channel dhe Top Albania Radio ka një maraton fantastike për të mbuluar të gjithë zgjedhjet amerikane. Sigurisht në Top Channel do jetë Krita Duma, në Top Albania Radio do jetë Blendi Salaj. Kombinim perfekt edhe të informonim koreale. Tani, nisi me recetat, që do bëjmë sot? Receta e parë është një tavë me brokoli, do ta bëjmë me salmon, po salmon të tymosur, jo atë salmonin e freskët. Me çik djathë do bëjmë atë salcën e bardhë që bëhet me çikos, me veze, me qumësh e kripë etj. Etj. Unë do të jetë çik spec të kuq, edhe një çik qep të njoma, që do t'i skuq ato paraprakisht, ndërsa brokoli do ta zbuz pak, për t'i dhënë edhe çik gjurë dhe çik aromë. M'pëlqejnë çik këto pjatat kur kanë gjyra, kështu që edhe ne ta kalojmë në fund. Do ta kalojmë në fund. A do ta kalojmë në fund? Po, në fund fare. Gjysore ta kanë. Okay. Oh, shumë mirë. Po. Receta e parë, receta e dytë do bëjmë një supë. Faktikisht kjo këto janë supa turke, duhet ta themi, sepse ne nuk i kemi traditë këto lloj supash, që bëhet me kos, me hudra dhe trana që skuqen pak këto. Oh, pastaj ti do shtosh edhe unë shtoj lëng, ato thon ujë, por unë shtoj lëng perimer sepse më pëlqen më. Pero si? Pero. Edhe makarona elb, mund të shtosh nga ato makarona sherie që ka pasur mama tona, mund të shtosh bulgur, mund të shtosh kuskus. Unë kam zgjedhur ta bëj me makarona elb. Ne kishim dhe studio thash do përdor këto sepse unë gjithmonë kam anin që gjithmonë përdor gjërat që kemi aty. Po mi për trana ne kemi ne aty apo jo? Trana, po. Po, përveç trana se janë. Po, tjetër, patjetër, janë. Trana, kos, hudra, përzihen bashkë, pastaj ti shton makaronat. Po shumë mirë që nga kjo, këtë grosar. Do ta kam tarkë duket se i kam këto. Po. Kam këto përveç tranas ti mund të përdorosh o makarona, o kuskus, o bulgur, o ça duash ti. Unë ta përdoj makarona telb kështu. Fund fare përvoloj, do ta përvlojnë a. Unë e bëjmë ndryshë, se për që e të ndryshoj Si, sinjora, si. Do t'i shtoj dhe qiqra, natyrisht të zjera, se ne këtu s'kemi ko që t'i zjerë, sa do t'i fus brënda ke supa, sepse dhe janë shumë të ushqyshme, kështu që për t'a bërë pjatën më të shëndeshme dhe më të plot, unë e ca qiqra do jetë brënda, sa do t'i skuq me qik gjallë më t'i gallë, do t'ja e si për që t'jemë shumë krokante. Do t'a bëjmë qik ndryshe, më përqenë kështu. Fantastike, po e presë. Kemi një pyetje. Buk kemi në këtu? Po që do bukën, e ki qishrat brënda. Jo, së shëndosh bukën. Është rëndë. Është rëndë. Pa më i qikë të thërë. Po kishë qishrat brënda. Jo, nuk ke nevoj, se do hasht të pastaj do hasht brokolin me salmoni, edhe pse ti urrem brokolit, po do i hasht. Po gjithë se. Mirë, këto janë dy receta që do realizojmë ditën e sotme. Pastaj në pjesën e tretë, do flasim pak për një hall të madh që na ka zënë morë shokë shoqë. Gjalpi. Ka zënë ty se mua për vete nuk më zën. Nëse më hahet ndonjëherë, ha edhe problem gjalpi. Po prit, o prit. Një sekondë, një sekondë, më lini të sqarohem, një sekondë. Tani, problemi është unë zefa. Problem shumë i madh është gjalpi në kuptimin për persona të cilët heqin produkte të ndryshme nga dieta e tyre për të dobësuar. Për shembull, gjalpi keni shumë studime. Le ta themi, po i quaj deklarata të shumë nutricionistëve, të cilët të thonë që gjalpi nuk duhet përdorur, mos e përdorni shumë se ka shumë yndyrë, ju bën dëm etj etj, por ka edhe nga ata të cilët e mendojnë ndryshe. Dhe në fakt është krijuar një lloj demonizimi, po i përdor këtë termin të gjalpit që kanë filluar njerëzit ta eliminojnë nga dieta e tyre me frikën e madhe se mos ju bllokon damaret etj etj. Pra mos ket efekte. Rrit kolesterolin etj etj. Tani si sa e vërtetë është kjo, ne do ta flasim në pjesën e tretë të programit me Birgena Xhixhën, me nutricionistën. Flasim pak nëse ky demonizim i gjalpit është real, është i vërtetë, pra ka efekte të cilat nuk janë të mira apo
janë vërteta këto teoritë e tjera që kanë dalë të kohët e fundit që është shumë e rëndësishme. Sa kujdesëm duhet jemi me çfarë pra, ta zëvendësojmë? Teoria që duhet të hash gjalpi. Tani ka dalë një teori. Kam lexuar. Po, dhe unë jam shumë e lumtur, thonë e haja edhe përpara, po tash i them. Ato do. Ato do dëgjojmë neve. Ato studime do dëgjojmë. Ne zgjedhim informacionin që na pëlqen Linda, që na përshtatet. Po, vazhdoj ta nga pak natyrisht pa eksagjeruar, kur isha më e re, le të themi më e vogël, po të them më e re se jam akoma. Po pa realitet, është vërtet shumë. Unë haja gjalpi me shumë vit, me thon të vërtetë. Do më thënë dhe kur haja bukë më shumë gjalpë se sa bukë tosë. Po analizat, si të dilni? Shumë mirë, s'ka kur, 160 nga 200 që ishte maksimumi. Bravo. Ka të bëj fare me kolesterolin kjo. Fantastika. Dhe që i dhe mbërsira që kam ngroni, shfarë s'ma kanë lëviz fare kolesterolin. Ta shti me moshën, që u rritë, e ka filluar ta unin të dozën e gjalpit, po ta zëvëndsojnë që me vaj u liri, po ta të bëjtë sa kombini me kështu. Gjithsesi, ne do ta diskutojmë me Brekenën për të parë nëse është e vërtetë apo jo, nëse është një demonizim fallco i kësaj i këti produkti, pra apo realisht ka diçka që duhet shqetësohemi. Pastaj në pjesën e katërt do të vazhdojmë të japim këshilla këtë herë në lidhje me pastrimin, në lidhje me kujdesin për gjërat e ndryshme që kemi në shtëpi dhe do të kemi pikërisht Eva Ekonomi që do të na jap disa receta se si ta përdorim pastën e dhëmbëve në vende të ndryshme, pra si të pastrojmë sipërfaqe të saktuara, cilat janë ato produkte që nuk duhen pastruar. Unë jam e bindur që ne i pastrojmë, por bëkemi gabim, se i lexova disa. Edhe unë e lexova dhe e bëja një gabim shumë të madh. Unë i bëja një tre, kështu që keni vëmendje maksimale, sepse Eva do na japë me të vërtetë shumë receta interesante për të pastruar, për të shkëlqyer gjëra, por edhe për të ruajtur dhe për të mos dëmtuar disa të tjera.